Viti 2018 në Pogradec është mbyllur me 452 vepra penale të ndryshme, ndërsa në përqindje zbulueshmëria e tyre nga ana e policisë është në masën e 93%. Kështu deklaron drejtuesi i komisariatit të Pogradecit, komisar Nikolaj Shpalla, i cili shton se ndryshe nga shumë bashki të tjera ku mizotrojnë krimet për shkak të pronës, në Pogradec mizotrojnë krimet kundër personit. Ndërkohë që vjet re se ka një përmirësim të dukshëm në luftën kundër kanabisit, pasi kemi të bëjmë një situatë që duhet të mburremi, ka thënë Palla. Viti 2018 dhe fillim viti 2019 nuk ka shënuar ngjarje të rënda, siç janë vrasjet, ku viti 2018 nuk ka pasur asnjë të tillë. Për sa i përket veprave penale në territorin e bashkisë për vitin 2018 janë evidentuar 452 vepra penale, nga ato zbuluar 420. E shkrevën në përqindje 92.9%. Janë kryer nga 438 autor, arestuar 64, 2 ndaluar 22 shpallu në kërkim kapur në vonë, dhe 350 ndiqen në gjenet lirë. Krasuar me vitin 2017, ku kemi pasur 324 vepra penale, nga këto zbuluar 285 me një përqindje 88%. Komisariati i policisë Pogradec ka marrë edhe veprat penale të cilat ndiqeshin nga krimi organizuar, nga sektorët në drejtorinë e qarkut dhe drejtoria rajonale Kufirit. Prandaj kemi këtë diferencë numrit të veprave penale, pasi në 6 mujorin e dytë janë raportuar dhe këto vepra të cilat nuk janë raportuar më parë nga komisariati. Por niveli veprave penale është i njëjtë. Të njëjtë gjë vrejmë edhe në 3 mujorin e parë të vitit 2019. Për sa i përket situatës së krimeve të veçanta në drejtim të kemi të jetës, në bashkinë Pogradec janë më të theksuara se veprat penale të tjera. Në ndryshim nga bashkitë e tjera ku krimi kundër pronës është gjithmonë më i lartë, ne kemi ndryshim dhe kemi krimi kundër personit. Vërtet nuk kemi pasur ngjarje të rënda kriminale dhe kjo është për të përgëzuar, nuk kemi pasur për vitin që kaluam asnjë rasje. Veprat penale të rënda të vjedhjes me armë me dhunë nuk kemi pasur, as pasoja. Por problemi që ndron tek krimi kundër personit tek plagosjet e leta që i quajmë ne rrahjet, me një fjalë që ka qenë një numër i lartë dhe kjo si rezultat i përdorimit të pijeve alkolike dhe i konflikteve të vogla. Përsa i përket situatës kultivimit të bime narkotike, unë mund të them që kemi një situatë të mirë dhe për të mburur. Kjo nësaj dhe të punës parandaluse që është bërë në bashkëpunim më shumë me bashkinë, nga takimet sensibilizuese të bëra qoftë në vitin e kaluar deri në bazë fshati, me kryeplejtë me fshatar, po qoftë edhe këmbulljen që ne kemi bërë në drejtim të kontrollit të territorit.